Hello, përshëndetje dhe mirë se erdhët në Vlogmas. Unë jam nisur për të kryer pak vlogës, sepse kam shumë të ndryshme momentalisht. Normalisht nuk ka qenë një javë e thjeshtë, edhe nuk kam pasur shumë mundësi edhe kohë që të kujdesem për veten time. Pastaj do iki tek zyra, sot është një ditë goxha intensive, sepse jemi duke përfunduar zyrën pak a shumë, kështu që do jem duke rregulluar edhe detajet e fundit. Lakin e kam lënë te zyra, duhet të nuk lejohet në shumicën e vendeve laki me vete. Flokët e mia kanë mbajtur shumë mirë ngjyrën këtë herë, më pëlqen shumë që ngjyra që i ka vendosur jetë mira, dhe nuk e besoj dot që kemi nisur vlogmasin dhe që do bëjmë vloge çdo ditë të mundshme. Mezi po pres në fakt që të xhirojmë edhe me atmosferë pak krishtlindje, sepse momentalisht janë fikur gjitha dritat dhe nuk ka fare atmosferë në qytet. Po mendoj që është shumë e rëndësishme që të ketë atmosferë, sidomos në këtë kohë, sepse jep pak shpresë njerëzve, i heq pak mendje nga situata. Fatmirësisht këto ditë nuk ka pasur më tërmete të mëdha, ka pasur vetëm një tërmet të vogël që ndodhi dje në darkë, sot është e martë. Në fakt mësova me këto tërmetet e vogla, edhe sa herë do të thënë që bie një tërmet, filloj edhe hamendësoj sa rishte. Për shembull, sot në darkë thash darkë është 4.4, kjo është sigurt. Dhe pam tek një aplikacion që kemi që ishte 4.4, do të thënë jemi bërë ekspert. Filloi edhe shiu. Mendoj që koha me shi në dhjetor është gjë më e tmerrshme. Më pëlqen ky i ftohtë i dhjetorit, por nuk më pëlqen që ka shi. Dua të ketë fare shi. Make-upi që kam vendosur është foundation i Armanit, ai që kam bërë një review. Nuk e vazhdova dot me atë Days of Foundation sepse fillonte vlogmasi, plus që pothuajse gjithë foundations të mi ishin shiter nga TERMETI, kështu që nuk kisha ndërmend që t'i blija prapë sepse ishin shumë të shtrenjta, mbase pak më vonë. Po kur të mbaroj vlogmasi, mbase e nisim përsëri këtë sfidën e foundations. Okej, më në fund. Kjo është vesha e ditës. Little Big Wheel. O zot, si ka mundësi që më mbyllet gjithmonë dera? Nuk e di, po kreja më duket gjëja më e kënaqshme për veten time. Ajo goca që mi krej gjithmonë më bën pak masazh të kokës dhe vërtet kisha nevojë, se nuk është se kam kohë të lirë që të bëj një seancë masazhe të plot për veten time, edhe pse në këtë periudhë thënë drejtën gjithë kemi nevojë për pak masazh edhe për pak qetësi mendore. Tani do iki tek laki sepse kam lënë Aleksin me laki, nga që nuk isha se të bëja këtë gjë momentalisht. Si që përmenda, laki nuk e lënë pothuajse në asnjë vend në Shqipëri. Në ëndrat e mia edhe në mendimet e mia ishte që familja kupto, do lëvizja me atë. Por kjo ndodh vetëm në Amerikë. Kam pas shumë youtuber amerikane, prandaj mendoj këtë. Sasha është super peace. Super peace. Dhe për këtë e ka fajin laki. Unë përveç se mora lakin, që është këtu mbrapa, është mësuar që të ri vetëm këtu mbrapa më në fund. Kemi dhe Lili nevojë që këtu ka të pimë. Edhe Aleksa nuk i ndjerën, vetëm Lili ka marrë vëmendjen sot. Po thoja se na mbaroi bateria e kamerës. Unë po iki tek veteriner, ndërsa Aleksa mbaroi punën me babysitter. Dog-sitter. Gocat janë si shumë mirë sot. Nuk e di shumë. Edhe ajo zonja që do pastroj zyrën dhe Lili ka lënë hiperprotektivitet kundrejt lakit. Po që kishin gjithë që ziheshin me njëra tjetrën. Por në rast të rrezikshme e dua. Vetëm ne do ta mendojmë që të bëjmë një zyrë vetëm për Lilin dhe Lakin. Laki? O zot, më duket se e di se ku është. You found your mommy. You think she's your mommy? She has made a lot of friends today. She's full of dust because That's she... okay, but we cannot wash her. Still? Look, 4 days before, 4 days after. Everyone's there. Oh yeah, finally someone recognized me. Did you miss me? Ne do bëjmë një haul më vonë, por shikoni pak. Sa treats për të shpenzuar kohë. Emre, is there any suggestion how many times a day she should eat one, or how many? If she's eating once a day, one of this size, it's okay. More than enough. Okay. Because if she will eat more than one, she will not eat The food, yes. Because these things are more delicious. They spend longer time, so they feel like food. But we want them to eat the food. This is just an extra. Iria bukurosja.
Nja, do t'ikësh kaq shpejt. Rob dishanin e lakit, so cute. Gjithashtu gjetëm një veshje për Krishtlindje edhe për një veshje që do jetë për vitin tjetër sepse Emrean tha që këto mbarojnë shumë shpejt. This sold out very quickly, right? Yes, they are actually from last year. This year's ones didn't come to Albania. Ah, okay. So this year, I don't know if they will come or not. Okay. Because last year ones, like, it wasn't like people are not really interested. Why? She's very like cold. I know. Every single day that we go out, she's cold. Like almost 10 jackets. Yes. But in Albania, people are like, oh, what you wear? You have a fur. She never pees. Recently, like all the dogs are peeing on me. That's why I don't know. She never pees on anyone. No, because you are such a good girl. Huh? Because you are such a good girl. I think she knows where she is. Yes. Are you ready to hear fourth vaccine? Huh? Lucky? Lucky? So we are doing Vlogmas right now. Oh. Yes. That every day we have to film and to upload a video for 25 days. Okay, so it's like a challenge. Yes. Okay. For Christmas. Vlogmas, Christmas, vlog, wow. Christmas. Oh. So Emre is Lucky's doctor, as you may know. And Lucky's friend also. Yes. It's easy. 7:45. Ah, okay. She's not... She's not losing weight. She's just getting taller. Huh? You are a tall girl. You will be a tall girl. Do you want to be better? Just like her mom. Po zgjedhim rroba për Lakin. Për sërin. Për Instagramin. Hello, ne jemi kthyer në shtëpi, siç mund ta dini, ne kemi më në shtëpinë tonë, sepse shtëpia jon u dëmtua pak si shumë nga tërmeti, kështu që le të shkojmë në pozitive, jemi me shumë njerëz, që mua më pëlqen shumë edhe Dalit i pëlqen shumë, sepse nuk jemi vetëm, ne jemi njerëz shumë sociale në përgjithësi me njerëzit që njohim. Gjithsesi, Laki më ka coptuar këto, sepse më plasim me kafkën e tij, e saj, sepse donte të lëvizte ndërkohë që unë se lija, mesa. Nëse shikoni një pikë gjak këtu, është nga ajo, nuk është problem, nuk më dëm. Thjesht doja të ndaja me ju atë hallin e vogël se çfarë i morëm Laki tek veterineri, tek vet hospital. Okej, atëherë jam gati që të tregoj produktet e Lakit. Mua më pëlqejnë shumë, sepse mendoj që aksesorët e qeve janë gjëra më e bukur në planet. Dhe si fillimi mora një xhup, sepse kishte nevojë për një xhup, dhe ky xhup ishte shumë i bukur, madje ishte një gocë aty. Ej, nëse më ndjek mua, përshëndetje. Ishte një gocë që do të njëjtën. Dhe ishte e vetmja që kishte ngelur dhe sapo e pash thash, është shumë keq, por do ta marr. Është shumë e bukur. Edhe pse duket si pranverore, prap më duket sikur mund ta veshësh në çdo stin, ka edhe këtë të dytën që të mban ngrohtë, pra nuk është vetëm për shiun, sepse është në një mushama, por është edhe për të mbajtur ngrohtë, sepse siç mund ta mendoni, edhe qenushat kanë ftohtë, nuk kemi vetëm ne ftohtë. Pastaj kam marrë një, këtë e mora për vitin tjetër në fakt, sepse më tha doktori që këto mbarojnë shumë shpejt. Edhe është kjo këtu, nuk dua ta hap sepse duket që se do merret për vitin tjetër, nuk dua që t'ia dëmtoj. Është me këtë ngjyrën e kuqe dhe ka kapuçin kaf. Gjithsesi, kam marrë edhe një për moshën tani, kështu që do t'rregoj atë. Ja, ku është trikoja e bukur e Lakit? Më pëlqen shumë fiks për Krishtlindje, edhe mund ta veshi gjatë shëtitjeve të saj ku nuk ka shi, të rri ngrohtë, sepse dolën përpara disa ditësh tek Dafi. Është një lokal që ne frekuentojmë shumë dhe kishte shumë ftohtë. Më ndridhej dhe pushonte, dhe ne që mendonim që mund të shikonte ndonjë ëndër të keqe ose diçka e tillë, por jo, kishte shumë ftohtë. Kështu që na duhet patjetër një triko për Lakin. Pastaj i morëm këtë tasin për të ngrënë, sepse tasi që kemi momentalisht është shumë i lirë, edhe nuk i pëlqen kur ha. Më thënë, shikoj që e lë ushqimin për gjysmë ose nuk i arrit dot cepat. Mendoj që e ka fajin tasi ose tasi mund të mbajë erë sepse është plastik. Që mendova që të marr një tas metalik që të mund të pastrohet më lehtë, edhe nuk rrëshket sepse ka këtë gjën këtu që nuk e lë të rrëshkasi këtë gomën. Tani, një ndër gjërat që unë doja të bëja është që të provoja ushqimin e lëngshëm për Lakin. Mendova ta provoj një herë sepse mbase i pëlqen. Doktori më tha që nëse qenushat provojnë ushqimin e lëngshëm, atëherë nuk i kthehen me ushqimin të thatë. Kështu që mendova ta provoj një ushqimin e lëngshëm si treat, pra si një dhuratë e bukur që mund t'i vijë të dielave në mëngjes, në mënyrë që edhe ti ketë edhe këto lloj ushqimesh, pra mos ushqehet vetëm me ushqimin e thatë. Dhe pse të gjithë veterinerët që u kam pyetur rekomandojnë ushqimin e thatë, jo këtë të lëngshëm. Gjithsesi mendova që sa mos ta provoj një herë. Të tregoj këto shijet që morëm. Është kjo shija këtu. Është kjo shija këtu.
Më duken shumë të tmerrshme, me çfarë fjala, nuk jam pro këtyre shijeve për njerëz, por kafshët kanë nevojë, kështu nuk t'i gjykojnë. Është kjo shija këtu. Edhe fundit kjo shija këtu. Këto nuk e kam provuar deri tani, kështu që nuk e di se si mund të reagoj qenushi, laki, por di t'ju përmend disa treats të vogla që më kanë ndihmuar pafund me lakin, sepse nëse s'do kisha këto treats, nuk besoj se do ta mësoja ndonjëherë lakin që të ushehej edhe të bindej edhe të bënte çiçen jashtë ose kakën jashtë, ose të më jepte dorën, këtë mezi e bën, po të shtrihej, të ulej, këto gjëra e kam mësuar vetëm nga këto treats. Kështu që nëse doni të trajnoni qenin tuaj sa më mirë, thjesht blini disa nga këto treats, dhe sa herë që ta bëj këtë gjën, jepini një dhe më besoni të shpëtoni. Atëherë, unë mora 3 shije. Faktikisht 2 prej tyre laki ka provuar deri tani, i kam pëlqyer shumë dhe prandaj i rimorëm. Kam marrë këtë, unë preferoj këtë firmën këtu. Do të thënë laki preferon këtë firmën këtu, është edhe gluten free dhe kam lexuar gjëra shumë të mira për këtë markë. Kështu që me sa kam lexuar është një ndër markat më të mira për qenushën dhe normalisht unë dua më të mirën për atë. Ushqimi që përdorim neve është healthy, besoj se e keni parë te një ndër fotot e lakit. Dhe një ndër gjërat që më rekomanduan dhe jam shumë njohësi që kam shkuar tek Emreja që ma ka shpjeguar këtë gjë sepse ishte shumë e rëndësishme, është të mos ta lani qenushin derisa të mbaroj vaksina. Sepse qenushi ka lëkurë shumë të butë edhe i dëmtohet shumë. Kam dëgjuar dhe kam lexuar shumë komente të gocave që më kanë shkruar që kanë probleme pasi qeni i mban erë dhe nuk e durojnë dot edhe probleme të tilla domethënë, ndërkohë që këto probleme vijnë vetëm nga fakti që e lani shumë. Duhet të lar vetëm një herë në muaj qenin në çfarë lloji moshe. Kam lexuar edhe në internet për këtë gjë dhe shumica e veterinerëve këtë gjë rekomandojnë, por nuk do të thotë që ajo duhet rrije pisët edhe kur del në rrugë me baltë etj, sepse ka shampo të thatë për këtë gjë. Është kjo shampoja e thatë dhe kjo zgjat shumë, ka zgjatur diku te 2 muaj për aq i masa është laki. Pra 2 muajt e parë që e kam marrë lakin, kam përdorur këtë dhe domethënë javën tjetër do filloj të lahet më në fund. Por kjo shampoja e thatë më ka shpëtuar jetën, sa herë që është bërë pis, e kam larë me këtë dhe nuk kam pasur asnjë problem. As me aromën, as me vetë lakin që mund të ftohet o gjëra të tilla. Këto pastaj janë shpëtim jetë për njerëzit që kanë probleme me kafshët që nuk i lajnë dhëmbët, janë dental sticks që mund ta pastrojnë shumë mirë dhëmbin e kafshës. Po gjithashtu më pëlqejnë shumë sepse edhe argëtohen. Pra harxhon një 10 minutë të mirë me këto stickset. Jam pak të vogla them drejtën, do të mbaron shumë shpejt dhe nuk është se ke shumë kohë që të merresh me qenin me këto gjëra dhe nuk besoj se të lësh shumë kohë që të merresh me gjëra të tjera ndërkohë që jep këto, por mendoj se është një mënyrë e mirë për të kaluar disa orë ose disa minuta thjesht për të qetësuar pak dhe ndërkohë edhe qenin nuk është se e shfrytëzon kohën, por përdor këto stickset. Pastaj, nëse do flasim për shpenzimin e kohës dhe si ta mbani një qenush që të rri deri në 1 orë pa ju ngacmuar, sepse e di që shumica prej jush jeni të zënë dhe nuk jeni gjithë ditën që të mund të rrini me qenushin tuaj, këto janë zgjidhja. Këto mund të duken shumë të çuditshëm edhe në fillim fare Emreja e dha një si kjo gjëja lakit dhe tha këto do ta përdori në momente që ju do doni që të rini pak të qetë, do të thjesht qetësoheni, sepse ata që kanë një qenush të vogël e dinë që nuk ka momente qetësie. Dhe laki në fillim nuk po e kuptonte çfarë ishte, thjesht e lëpinte, e linte, nuk e përdorte, nuk e pëlqente. Edhe në fakt po pyesni vetëm kur sa i momenti qetësisë se nuk po funksiononin, derisa një ditë kur u rritë pak vendosa që t'ja përsëri dhe kam ndenjur diku te 1 orë për të kërkuar krokodilin, se mendoja që kjo gjë nuk haj, thjesht shpenzonte kohë. Kemi ndenjur diku te 1 orë për të kërkuar krokodilin, ku është krokodili? Dhe në fakt krokodili ishte i ngrënë të barku i lakit. Kështu kam 1 milion treats të tilla, forma të ndryshme, si ta ketë qefin ajo brenda ditës. Këta janë pak më të vogla për të shpenzuar një çerekore, thjesht për të luajtur pak. Të ndryshëm. Dhe këto ishin gjërat që morëm, nuk besoj se janë pak, janë shumë. Këto ishin gjërat që morëm te vet hospital, në sa herë që ikim atje kemi bëjmë një haul të vogël, marrim aq shumë gjëra sa nuk e keni ide. Është tamam si të shkosh në një dyqan për njerëzit, si njerëzit që nuk kanë qenë, nuk e kuptojnë dhe nuk do ta kuptojnë kur, siç nuk e kam kuptuar dhe unë kur nuk kisha qenë. Shpresoj që mos ju kem mërzitur me qenushin tim dhe gjërat që kisha për të bërë, po sot vërtet ishte ditë e dedikuar për këto gjëra. Pastaj erdhën në fund mobiljet e zyrës, disa prej mobiljeve, sepse të shtunën ose të premten vinë të gjitha. Edhe me tipo pres javën tjetër t'ju tregoj zyrën. Javën tjetër do fillojnë videot e zyrave. Ja shumë të bukura. Më pëlqen shumë.
edhe nuk besoj se keni parë zyra të tilla në Tiranë, sepse jam munduar që ta bëj me stilin tim, jam munduar ta bëj ndryshe. Gjithsesi këto ishin pak a shumë gjë që kam bërë sot, kam punuar shumë për projektin e Ideas Cosmetics, sepse kemi pasur një problem me paketimet ato paketimet që do vijnë produkte tek ju, jo paketimet e produkteve. Nëse është një ngatresë shumë e madhe që do ta shikoni në vloget që do të jenë për S Cosmetics, por nuk e kisha menduar që është kaq e komplikuar. Thjesht të marrësh disa zarfa dhe ti sjellësh në Shqipëri. Nëse shumë e komplikuar. Atë po mundojmë që të bëjmë tani, që ta nisim sa më shpejt S Cosmetics. Gjithsesi, ky ishte vlogmasi i dytë. Shpresoj shumë që kjo video t'ju ketë pëlqyer, edhe të jeni kënaqur, edhe të keni parë një anë tjetër të jetës time, që është ana e një mamaje të devotshme. Do ju updateoj nesër për çdo gjë, sepse nesër do kemi ditën tjetër dhe do ja kalojmë ndryshe normalisht. Paci, shihemi nesër.